Salami, é realmente de fêmea, né? E essa é Manu. Ela é massa. Põe a mão, tá cheio. Põe a mão. Sigurou. Një muave të vogël, kam vënë një bas me atë qunat aty që me ta marrë pak numrin, që jo thashe unë ta marrë numrin ty edhe të marrë numrin e ta bi të të direkt. O, po sigurisht? Amore? Amore? Sigur jo.